Shkencëtarët nisin gërmimet e thella në koren e Tokës. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një ekip shkencëtarësh kinez ka nisur punën duke shpuar një vrim të thellë 6 milje në koren e Tokës, duke gërmuar në shkëmbin që datojnë 145 milion vjet më parë. Projekti synon të mësoj më shumë rreth strukturës së brendshme të planetit dhe të testoj teknikat të shpimit nëntoksor gjatë kërkimit të depozitave të reja të naftës dhe gazit në rajonin Xinjiang të vendit. Në thellësinë e saj më të madhe, 10.000 m, boshti do shpohet në për 10 shtresa të Tokës, duke arritur në sistemin e kretakut, të vendosur në një kohë kur sundonin dinosaurët dhe kur pyjet rriteshin pranë poleve. Një prej shkencëtarëve ka treguar, shpimi i pusit ka dy qëllime, për kërkime shkencore dhe për gjetjen e naftës dhe gazit. Në përmjet shpimit të kësaj grope, ne do të forcojmë rezervën teknologjike për shpime ultra të thella dhe do të ndërtojmë më shumë pajisje për shpime ultra të thella. Një deklarat nga rafineri shtetëror i naftës Sinopec tregon se qëllimi është të përfundoj puna në 100 ditë, duke shpuar një mal nëntoksor Everest, megjithse mali më i lartë në botë është rreth 1000 metra më i shkurtër se thellësia e vrimës. Projekti është pjesë e një qëllimi afatgjatë të vendosur nga presidenti Xi Jinping në vitin 2021. Duke ju drejtuar shkencëtarit kryesor të vendit, ai bëri thirrje për eksplorim më të madh në hapësirën e thellë, detin e thellë, tokën e thellë dhe gjithçka. Megjithatë, nëse përfundon vrima, ende nuk do të jetë më e thella në botë. Ky titull pretendohet nga rusët, Kola Super Deep Borehole, në 12.262 më përfunduar në vitin 1989, pra u deshën 20 vjet shpime.